duaj gjatë këtij viti. Padyshim ka qenë një vit shtetit vështirë, dhe kontributi juaj në mënyrë veçantë ka qenë mjaftueshëm. Dua gjithashtu të falenderoj zotin president, i cili ndodhet sot këtu dhe sipas agjendës, dua t'i jap fjalën atij, por dua ta falenderoj në mënyrë të veçantë që ka ardhur sot në këtë takim. Zoti president, fjalën e ju. Faleminderit, është kënaqësia ime të zonja kryetare e Këshillit të Kombëtar të Ndikimit Evropian të marr pjesë në këtë mbledhje mjaft inovative dhe për shkak të kushteve të cilat ndodhen. Nderuar zoti kryetari i Kuvendit, nderuar zoti kryeministër, nderuar zoti ambasador Soreka, nderuar zoti zonë sekretari Këshillit të Integrimit, nderuar profesorë institucionet pavarore, në nivel ambasador, profesorë shoqërisë civile, në këtë mbledhje të parë që zhvillon Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian, pas vendimit të Këshillit Evropian të 25 marsit, të dëshirojë të përcjellë një vlerësimet maksimale Komisionit Evropian dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për përpjekjet e tyre të palodhura në favor të vendimit të shumëpritur politik të çeljes negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Komisioni Evropian dhe vendet anëtare meritojnë mirënjohjen tonë më thellë, pasi edhe pse në një gjendje të paprecedent të krijuar për shkak të pandemisë, e ruajtën të paprekur angazhimin dhe mbështetjen ndaj Shqipërisë sipas patën premtuar. Vendimin 25 marsit dhe konkluzionet e samitit virtual të Zagrebit do duhet t'i lexojmë edhe me thellësinë dhe pikurinë e duhur. Dhe besoj se edhe ky takim i shërben këtij qëllimi. Ecja përpara Ecja përpara në rrugën evropiane kërkon së pari dhe mbi të gjitha një sjellje evropiane, ku duhet të mbizotrohet dialogu, bashkëpunimi gjithëfshirës dhe ndërtimi urave të mirëbesimit ndërmjet institucioneve dhe me qytetarët. Kjo bindje më ka udhëhequr në të gjithë veprimtarinë time si president i Republikës me thirrje dhe iniciativat për përgjithshmëri, për bashkëpunim dhe për qëndrim në agjendën e integrimit evropian si përparësi e të gjitha përparësive. Zbatimi i vërtet i kushteve, cilat kanë ardhur në rritje dhe i detyrimeve të marrëveshjes së stabilizim asociimit duhet marrë më seriozisht. Vetëm një proces i besuesh, vullneti politik vihet në shërbim të vendit dhe interesave madhore, do të mund të parandaloj kriza e një pasnjëshme, toksike, që fatkesisht kanë minuar besimin e qytetarëve dhe të mtuar imazhin e vendit. Jemi të gjithë të paralajmëruar nga metodologjia e re e Bashkimit Evropian, e cila thekson se aty ku përparimi nuk është i vërtet, do të ketë ndëshkim deri në kthim prapa të procesit integrimit dhe arritjeve të drejtanishme. Sigurisht që kjo do të ishte fatale për ne, dhe unë më vjen që nuk ka përse të ndodhë, ndërkohë që nuk do të harrojmë se 20 vite më parë, kur u përfshim në procesin e stabilizim asociimit, ishim në një porsi me Kroacin dhe shumë përpara Malizi apo Serbisë. Dhe besoj se jemi ende në kohë për të reflektuar, duke nisur me heqjen dorë nga politika e vendosjes përpara faktit kryer, e cila e minon dialogun, bashkëpunimin dhe besimin ndërmjet palëve. Dialog nuk do të thotë vetëm të flasësh, por edhe të dëgjosh. Bashkëpunim nuk do të thotë vetëm të marrësh, por edhe të ofrosh. Në këtë kontekst, dua të vlerësoj se marrëveshja që u dakordsua së fundmi në Këshillin Politik për Reformën Zgjedhore ishte një hap i rëndësishëm përpara. Çmoi kontributin jashtëzakonisht konstruktiv që luajti në këtë proces, veçanërisht Komisioni Evropian me komisionerin për zgjerimin, Bundestagu Gjerman, partnerët Evropian në vendin tonë, si dhe Shtetet Bashkuara dhe Mbretëria e Bashkuar. Inkurajoj që kjo dakordsi të vijoj për të gjitha ndryshimet e nevojshme të reformës zgjedhore dhe të finalizohet me miratimin e shpejt në parlament. Padyshim sfida e vërtet do të jetë zbatimi besnik i kodit të ri zgjedhor dhe sjellja e secilit aktor për siguruar një proces zgjedhor me integritet,
që mbron dhe respekton votën e lirë të qytetarëve. Inkurajoj gjithashtu që në plan veprimin e hartuar nga qeveria të reflektohen kontributet e të gjithë anëtarëve të këshillit, të zbërthehen një për një të gjitha kushtet e vendosura, si dhe të përcaktohen qartë aktorët përgjegjës, termat konkret e të matshëm të veprimit dhe kostot financiare për çdo zë. Konsolidimi e mëtej zbatimi i këtij plan veprimi duhet të vërtetoj se Shqipëria jep rezultate. Ne kemi dhënë vlerësimet tona paraprake, por vlerësimet të përfundimtare të institucionit të presidentit të Republikës për këtë plan veprimi të hartuar nga qeveria do i keni shumë shpejt në dispozicionin tuaj pas kësaj mbledhje. Nga ana ime, si president i Republikës, do të vazhdoj përpjekjet e mia për pandeprera në dobi të përparimit të qëndrueshëm dhe të besueshëm të procesit të integrimit evropian të Shqipërisë si një qëllim mbarëkombëtar i të gjithë qytetarëve shqiptar. Faleminderit për ftesën. Faleminderit zoti president. Pa i hequr as impresion të fjalës tuaj, dua tani të